Vetëm pak dit nga aksidenti fatal në kryqëzimin e Patokut që i mori jetën 54-vjeçares Lule Dedaj e motra e viktimës Leonora, kërkon drejtësi dhe zbardhjen e këtij aksidenti. Me datën 23 ka ndodhur një aksident në rrugën e në autostradën e Laçit. E ndjerja ka qenë aty në rrugë, e ka shtyp edhe nuk ka shtnaluar. Se si ka ndodhur ngjarja, nuk di ala si sen. Mendimin e shtetit, e di të shteti kam shumë besim, mall shumë, që do ta zgjidhin, do ta zbardhin këtë ngjarje, por ai personi nuk ka të paktën me vu dorën zemër, me lënë një nim të shpejt, mund na luë me lënë një nim shpejt, me paktën me ditë ke ka shtyp. Policia, në fakt, ashtu punu për ngjarjen, për këtë ngjarje. Ma kom premtu sot policia që do të diftoj diskon, së nuk di gjo, asë ku ka nol, asë si ka nol, asë vendin, si e kanë gjitë. Unë di vetëm i gjo që unë motërën teme kam gjitë, kam kene para, që e kam gjitë, copë, copë, më shtjavë. Nga ana tjetër, policia edhe pas verifikimit të kamerave të sigurisë së bizneseve në këtë rrugë, ende nuk ka mundur të gjej autorin e këtij aksidenti të rënd. Kujtojmë se Lule Dedaj u përplas nga një automjet mëngjesin e së premtes, teksa po kalonte rrugën.